Kujni njëzë minë se atë një video të rej, onë jam Zoja dhe sot njëzë jenë rekti me një video special, njëzë minë video se me këtë lio në kone ka kërë këmë nuk e këmë bo njëzë, që që shpesej se ka mjë përqy. E këni po në titull njëzë, po kështë që po du mja u bo si surprise, edhe që du mjë thonë njëzë se në këtë video e këna një traktor ose traktora. O këni që një këshë një, është këllu nga dhe më thonë simulaturi për më mësumi vëzikirt ose simulaturi. Që shini ka ishë ne këna një traktor në gjithë kalte të koka edhe njëz që du mjë thonë të koka traktori ti e për najtë zvishtja dhe izën park zonën. Okej, edhe që du mjë prestatori në traktorin që në i dhe izi dritat. Vish për du mjë kështë njëz jashtë që shpje dhe izi dritat, ju edhe njëz jam shumë marakli i dritav. Okej, edhe nalti paska këne. Okej, për ja dhe izën dritat edhe që të unë është ka i dhe izë këne. Për mas, hap i dhejës për shukëvaz test. Për para. Për para. Check. Ok, njës. Të në këtë vidin e kena manual është kjeri, po është një manual pak më ndryqës i piti e vesh përsej se kamironi e në fije. Ok, njës. Na vesh të dënohë po. E qesëm në të porën edhe e dhejësëm. Në më hodhë njës këtë e dhejësë, këshëne? Këshëne? Okej, edhe zëm. Okej, njës nuk i di që është bohët këto, po pëllojnë a vishë në porën. Se kënë nuk e të shpejt që këshën e nuk në avin mi andru i shpicit. Vite në le pak një zonin se të koka tepe pas ka një zhurëm. Okej, njës. Me traktor. Okej, a unë ala. Më nalë traktorej. Okej. Nësë më nalët njës traktorej, kështë përdo një doka pa gaz. Okej, po i në të kuqë njës, së dhe respekt e jetë. Masina me traktajna të i... Okej njës, nuk o të jetë shumë shpejt bësëmi. Shumë ka dalë o të jetë, njës nuk i tja e kam gëpun bashkë mirë. Vështë ta ullën pak që shtëpë me kopë pomjen. Shumë i ka dalë që njës të këka. Po djetë se traktajna të vëzit. Okej, të qesë pak jashtë. Të kalejnë shiritin e djopë. Shte njës të këmësër gjithë të më këshirë në dionë, po na me traktaj nuk kena ti e respektu bashkë regullat. Po, ne i se këmësër nuk patë, që po duke në rrët nalë njës. Kësaj që kujna... Që kënejnaj? Okej, nuk o të shku shumë shpejt njëz. Dutë me abo me crowd shield, dhe më thonë me natural. Qëtë njëz dutë me abo. Dhe më usim për momentin e kam pak ma lark. Okej, ka një epe qërë qëtë nuk e di pëse, a zë epo kamera. Kamerën se për lujna. Që këshëne? Okej, full gaz jim njëz nuk o të ejtë traktore që ata pos kanë ku kanë të dollë. Të njëz shpicit nuk e di që ishë ndruhen. Ajta qës në dyte në pejtë ma shpejt pull njëz, po e s'ka. Po vishë do të menoll traktoren. Hajde me të katërën. Ta këshim të shë. U e shkelëm. Dhe pak. Më nalë. Së për lejzë njëzë. Lejzë. Okej, po bënë zi me kohë kamjerë në të minë. Në më thë natural që ta që kemë. Dhe në këta lejzëm. Ok, është ticat edhe nalë pjede e s'ka okej. Dhe këtë cëllë dhe asë përmë. Këtë ashtë këna njësë që të në avot dhëna me bon notë. Edhe të këshim që shpo duke këtë notën. Po nuk e ti gjëja që se notë i ju. Përbëna notë normal. Që
ashtu dhe shka. Në këtë ja e kam traktorin ja dhejs. Nuk o dhejs, ta shërezëm. Po dritat njës nuk po duken veç aqëm kështë neve po. Shumë pak o të ju duke, nejze pe i ke qëtë not. Se, ta bëna me shi. Këna e bëna kam 3 notës. E dhejsh ta këshim njës që shpe qëtë. Nuk o të ju duke njës qëtë, se drita s'pju do lejka në heqë. Këna e bëjna dit. Aj, në ullëm e shiven. Okej, shivi është i nalt njës, pi vëzitëm ditën asu jo është se... Nuk po të ka bashkë nice, okej. Ata gjina në pastën. Hajm. Kjo më sot për njërin. Ue, ku që ku ka. Këm hi me disë disë njës këne. A ban me statu? Ta që e në ollëm njës, se në të rollë nuk e kom aktivizu. U vjen catch. Mitrate, nëjse ka të lejt, bëshka i ka okej. Ka të lejt traktori njës me disë qytetit. Nëjse nuk është shëferin të ohec. Traktori në kena pa shëfer. Nuk e që para vjave ku nëllë. Qene njës, preceva. Precisi. Okej, precisëm natural. Përshej gozin. Hajde. Po gado përshej kam. Okej. Po jelo një qëkni, apse s'kam drejt. Mishë ta në ullin njës t'ja ndrujna shpicin se qështë nuk pa muaj një vëzit se shumë ka dalë o ka shkëna. Vezëm mo, vezëm, vezëm. Ja vezëm njës. O këni atë shtyni keshëni është programi me cëllën e aktivizej valonin. Këtë ndrej shëritën. Që po mbojnë rrëtëj. Këtë tëjtë që. E këmë kalu vi. Ok, pak e pas në shkejli, jo pak po këgjë asë shëmë. Ok njës, ta që dina me bo, ta që dina me shku me gjithë të kënë si parking. Edhe bëjnë në të ku që s'ka gojle se në është nuk në kam po policia. Ke vishë ta në ullin njës të ndrej shpicin se kë. Ok, hana. Së ta që përmi ma shpej njës ka pëllot nërë që shkan një traktar, po në përjnë të uqen. A më hindi kënë qëta? A për më shënë e vetë se qëtu ke një parking dhe kënë e poshë? A ke një parking a ju të është? Që me traktar u buke sprejk? Nej, se njës nga qëtu e parkerujmë nuk ka problem. Vishë të ndrejë qëmë. Nuk ka problem ku e parkerujmë. Vishë të qësë në të porën për e lopë. Mësë me më ejtës. Se mundet me ndurë njës. Mune të me ndurë se ijtës. Ok njës që ke ke video, shpesej se kom ju pëlqy ke video. Nësë ju pëlqen njës ju kësha lutonë dhe ba një like. Nësë ju ka pëlqy që këtë traktër tipi nice ku ka konë. Êshtë video jam e porë më duke se këmë bërë me traktër. I kejtë video që këmë bërë dhe i setë më duke. Nuk e di që edini se këmë bërë në i video lene komend po. Qa të mi thonë njës ba një share, subscribe, commented njës që ka ndurë dhe nuk e di që subscribe, comment, shine vëtë të janë njëz. Peace out.